Ish kryeministri Sali Berisha tha se urdhri i gjykatës për detyrimin e paraqitjes së tij dy herë në muaj pranë oficerëve gjyqësor është i paligjshëm. Urdhri i gjykatës është i paligjshëm. Ajo që më përfaqësoi mua aty, ai ishte fytyra e vërtet e Edi Rams. Thënë këtë, Berisha lat kuptohet se nuk do të paraqitet pasi këtë vendim sikundër gjithë procesin e konsideron tërësisht politik dhe në thyrje të kushtetutës. Marrja e rrugës putiniste dhe përdorimi i mercenarëve të cilët marrin përsi për të rishkuar kushtetutën kur dhe si duan për të kënaqur grikësin politike të kryeministrit është një atentat kundër shtetit ligjor. Berisha tha se nëse do të respektojë kushtetuta do të shkonte në gjykatë, sipas si kushtetuta është shkelur në nenin 73, që përcakton kuvendin si institucion i cili jep autorizim për kufizimin e lirisë së deputetit. E fton si në 2012-ën Edi Ramën të votojnë në kuvend heqjen e kësaj dispozite kushtetuese. Edi Rama në atë kohë, kreu i opozicës e hodhi poshtë kategorikisht me pretekstin se do të na arrestonte Sali Berisha. Tani e ftoj edhe një herë publikisht zotin Rama, të jetë burr, të ketë guxim politik dhe të votojë amandamentin që propozova në vitin 2012. Tani ai është në pushtet dhe Sali Berisha nuk mund të arrestoj askënd. Gjithashtu e fton kryeministin të votojë në kuvend nismën tjetër ligjore të tij për heqjen e parashkrimit për kryeministrat.